Shikues të televizionit Klan, ju përshëndes, këto janë lajmet e orës 12, do të njemi bashkë me zhvillimet më kryesore të deritanishme. Pas ngritjes së Komisionit Hetimor për Konvencionet në Shëndetësi, sot është hedhur një tjetër hap që buron nga dakordësia e arritur mes shumicës dhe opozitës për rikthimin e normalitetit në kuvend. Bëhet fjalë për konstituimin e grupit të punës për reforma. Diskutuam për modalitetet e para të punës, çështja prioritare e cila do të trajtohet nga ky mekanizëm dialogu është reforma zgjedhore. Të gjitha ato çështje që mund të prekin dhe ligje të tjera, të cilat ndikojnë në garantimin e standardeve për zgjedhjet lira dhe të ndershme. Ne do të përpiqemi me të gjitha forcat që janë në këtë grup apo dhe jashtë grupit, dhe grupi Iluzim Bashës, ka të gjithë të drejtën të marë pjesë në këtë grup pune, sa herë gjykon të arsyeshme për çështjet që lidhen me reformën zgjedhore. Opozita e mbështet, e ka mbështetur gjithmonë amnistinë, sigurisht që duhet shohim kush janë ato zgjidhjet konkrete, në mënyrë që ajo të arrijë objektivat e saj. E rëndësishme është që amnistia të marë votat e nevojshme dhe aty ka një dialog mes grupeve parlamentare, nga kryetarët e grupeve parlamentare që po diskutojnë. Ish-ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj është paraqitur këtë të njëjtë sërish në SPAK. Detajet na i sjell në një komunikim të drejtë për drejtë gazetarja Bleona Metushi. Bleona, cila është arsyeja e paraqitjes së sotme të Beqajt në prokurorinë e posaçme? Redi, ish-ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj është paraqitur këtë të njëjtë në prokurorinë e posaçme, duke pretenduar se është duke njohur dosjen e sterilizimit, për të cilën disa ditë më parë prokuroria e posaçme vendosi përfundimin e hetimeve dhe dërgimin e saj në gjykim. Ish-ministri i Shëndetësisë është duke njohur me fashikujt e kësaj dosjes në ambientet të prokurisë posaçme, pasi ka vendosur të mos e tërheqë atë, duke kundërshtuar edhe tarifën monetare, të cilën duhet të paguaj pranë prokurorisë për tërheqjen e dosjes e cila ka të paktën 700 fashikuj. Do të vijojë gjatë ditës së sotme ish-ministri i Shëndetësisë të njihet me aktet e dosjes hetimore nga ana e prokurisë posaçme dhe nuk dihet nëse do të ketë edhe një seancë tjetër në të cilën ai do të paraqitet dhe do të njihet në ambientet e prokurorisë me këtë dosje. Bleona, për kujtes, për çfarë akuzohet Ilir Beqaj? Prokuroria e posaçme përfundoi hetimet ndaj ish-ministrit të Shëndetësisë duke ngritur ndaj tij akuzën e shpërdorimit të detyrës në bashkëpunim me ish-vartësin e tij Klodian Rjepaj, për cilin gjithashtu ka ngritur të njëjtën akuzë. Nga ana tjetër, prokuroria e posaçme pretendon se të dy ata kanë shpërdoruar detyrën në dhënien e koncesionit të sterilizimit biznesmenit Ilir Rapaj, ky i fundit në masën e sigurimit arrest në Burg me akuzën e mashtrimit me pasoja të rënda. Gjithashtu për këtë dosje janë marrë nën hetim edhe 6 persona të tjerë. E qartë atëherë, Bleona, të falenderoj. Ministri i Brendshëm Tauland Balla thotë se dorëheqja e Jorgo Gorës do të pasohet nga hapa ligjor që janë kompetencë e qeverisë dhe Këshillit Bashkiak të Himarës. Ai i bëri të ditur se hapi i parë është që prefekti të lajmërojë menjëherë qeverinë për vakancën që është krijuar. Edhe për arrestimin e Jorgo Gorës, njësoj si për shumë zyrtar dhe eksponent Parti Socialiste që kam përfunduar në pranga, majoranca ka të njëjtën përgjigje. Qëndrimi ynë është i qartë, ne nuk komentojmë asnjëherë vendimet e drejtësisë. Drejtësia ka gjithë mbështetjen tonë. Ministri i Brendshëm Tauland Balla thotë se dorëheqja e Jorgo Gorës do të pasohet nga hapat ligjorë që janë në kompetencë të ekzekutivit dhe Këshillit Bashkiak të Bashkisë së Himarës. Brenda 48 orësh institucioni i prefektit njofton organet e tjera të qeverisës qendrore dhe tjeni sigur që si çdo rast qeveria Shqipërisë do zbatoj ligjin pik për pik. Këshilli Bashkiak komandon në atë detyrë një kryetar i cili të kryejë në mënyrë të përkohshme këtë detyrë. Aktualisht Bashkia e Himarës ka dy nën kryetar në detyrë të emëruar nga Jorgo Goro, Blerina Bala dhe Pervin Gjikuria. Mbledhja e Këshillit Bashkiak është parashikuar të zhvillohet të premten e 29 marsit, kur pritet të votohet mes dy nën kryetarëve për të zgjedhur emrin atij që do të drejtojë bashkinë, deri kur gjykata të shprehet me vendim të formës së prerë për fatin e Fredi Belerit, i dënuar me 2 vjet burg në shkallën e parë. Nëse dënimi konfirmohet në apel, Himara do duhet të shkojë në zgjedhjet parakoshme. Raportuesja për Shqipërinë në Parlamentin Evropian Isabel Santos shpreh keqardhje për deklaratat kërcënuese të Greqisë ndaj Shqipërisë për çështjen Beleri. Gjatë takimeve të saj në Tiranë ajo vlersoi punën e SPAK-ut dhe progresin e Shqipërisë.
Raporteria për Shqipërinë në Parlamentin Europian Isabel Santos ka reaguar me tone të ashpra sa i përket toneve kërcënuese të Greqisë ndaj integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Europian për shkak të Fredi Belerit. E ndodhur në Shqipëri, Santos tha se para se të mbajnë qëndrime për çështjen Beleri, duhet të flasë drejtësia. Jam e keqardhur për këtë lloj deklarate nga Greqia. Ai sa di autoritetet gjyqësore po bëjnë punën e tyre me këtë çështje. Ndaj duhet të presin vendimin e gjykatës. Nëse të gjitha vendet do të sankciononin apo të bënin të tilla deklarata kur një shtet as i tyre përballet me një proces gjyqësor, bota do të ishte e tmeshme. Do dalim në përfundime pasi të flasë drejtësia. Beleru arrestua me urdhër të SPAK dhe u dënua me 2 vjet burg dhe për SPAK raporteria për Shqipërinë në Parlamentin Europian ka vetëm vlerësime ashtu si për progresin e Shqipërisë. Shumë gjëra shkojnë mirë në progresin e Shqipërisë për në Bashkimin Europian. BE-ja është e hapur dhe nuk përjashton raportet e Tiranës me cilin do partner. Edhe Turqia mund të jetë një aliat i Shqipërisë. Doja të theksoja rolin rajonal dhe ndërkombëtar të Shqipërisë që janë në përputhje me vlerat e Bashkimit Europian. Për ne në këtë moment është diçka që duhet ta qartësojmë. Më herët Santos u takua me presidentin Bekaj, kryeparlamentare Nikola dhe krerët e dy grupeve parlamentare Bledi Çuçi e Gazmend Bardhi. Policia e Shkodrës në bashkëpunim me postën e policisë Velipojës kanë goditur një rast të kultivimit të kanabisit në bazë të informacioneve të siguruara nga inteligjenca policore. U krye një operacion në fshatin Luars të Velipojës ku u gjetën dhe sekuestruan 37.336 kubik me fara dhe fidan kanabis sativa. Mëtej, gjatë operacionit si autor të dyshuar të kësaj veprimtarie, kriminali u identifikua dhe u arrestua një 38 vjeçar dhe u shpall në kërkim një 48 vjeçar. Policia bën të ditur se vijon puna për kapjen e tij dhe për identifikimin dhe nxjerrjen përpara përgjegjësisë penale të shtetasve të tjerë që mund të jenë të implikuar në këtë rast. Katër të rinj që dhunuan me mjetet forta një 30 vjeçar pas një konflikti për motive banale në Korçë janë lënë të lirë. Gjykata e Korçës gjatë seancës së zhvilluar paraditën e kësaj tente caktoi masën e sigurisë detyrim paraqitje për Spartak Selimin, Kristi Selimin, Marcel Xhakollarin dhe Erion Gurrën, të cilët një javë më parë dhunuan me mjetet forta 30 vjeçarin Ramadan Hasani. Veprimet e dhunshme të grupit të rinjve ndaj 30 vjeçarit Hasani u klasifikuan fillimisht nga policia e Korçës si vrasje me dashje e mbetur në tentativë e kryer në bashkëpunim. Por ka qenë prokuroria e Korçës ajo që ndryshoi kualifikimin ligjor të veprës penale në plagosje të lehtë me dashje. Kjo u siguroi të rinjve edhe lirinë. Kritika të forta ndaj qeverisë Kurti dhe partisë së tij janë lëshuar nga raportuesja për Kosovën në Parlamentin Europian. Fiola von Kramon, duke ju referuar një artikulli të agjensisë Balkan Inside, thotë se ushtria digjitale e vetvendosjes po kufizon lirinë në Kosovë. Unfortunately, raportuesja për Kosovën në Parlamentin Europian, Viola von Kramon, ka shprehur kritika ndaj sulmeve që bëhen online nga përkrahas të partisë së kryeministrit Albin Kurti vetvendosja. Duke e shpërndarë një artikull në Balkan Inside me të dhëna mbi këtë fenomen, ajo ka thënë se ushtria digjitale e partisë në pushtet po e kufizon lirinë e fjalës. Në artikullin të cilit i referohet Kramon me titullin "Është koha që qeveria të dënojë ushtrinë e saj të sulmuesve kibernetik" i jepen të dhëna se si vetvendosja ka angazhuar njerëz të shumtë për propagandë online dhe në rrjetet sociale dhe për të sulmuar kritikët. Faleminderit për këtë pjesë të rëndësishme. Në të vërtetë ushtria digjitale e vetvendosjes kufizon lirinë e fjalës. Në Kosovë, vishantarët e partisë në pushtet vetvendosje kanë konfirmuar gjithashtu ekzistencën e një ushtrie digjitale që ka për detyrë të përhap informacione, të rrisë praninë digjitale dhe të synojë pikpamjet e kundërta. Në artikullin e Balkan Insight thuhet se Kosova po dështon të adresojë çështjet e vigjilencës digjitale kundër aktorëve vendor dhe ndërkombëtar që kritikojnë qeverinë e kryeministrit Albin Kurti. Në të shumtën e rasteve kjo ushtri online e vetvendosjes që figuron me 1244 adresa false reagon në sondazhe dhe në komente të postimeve të liderëve politik të vetvendosjes apo të kundërshtarëve të saj. Kanë rrjetin e tyre shumë të organizuar dhe reagojnë me shpejtësi në përkrahjet e Albin Kurtit apo në kundërshtime dhe ofendime ndaj kundërshtarëve politik. Vetëm pak ditë më parë Kramon ishte përfshirë në një replik me zëdhënësin e qeverisë Kosovës për këtë çështje. Kohë më parë ish deputeti Florin Krasniqi kishte konfirmuar se në vetvendosje ekzistonte një zyrë që merrej veç me aktivitetin në rrjetet sociale ku sulmoheshin persona me bindje të ndryshme.
Presidenti Rus Vladimir Putin përjashton mundësinë që Rusia të ketë një plan që të sulmojë ndonjë nga vendet e tjera anëtare të NATO si Polonia apo shtetet baltike, por ai tha se ushtria ruse do të rrëzoj çdo avion F-16 që dërgohet në Ukrainë nga vendet anëtare të NATO-s. Presidenti Rus Vladimir Putin paralajmëron se Rusia do të godas kudo ku ndodhen të gjithë avionët F-16 që vendet e NATO-s kanë premtuar se do t'ja japin Ukrainës për të luftuar kundër ushtrisë ruse. Sigurisht nëse ato përdoren përmes aerodromeve në vendet të treta, ato shndërrohen në objektiva legjitim për ne, kudo ku ndodhen. Putin nuk e sqaroi termin kudo ku ndodhen, por kjo le të kuptohet se ato mund goditen nga rusët edhe në hapësirat e vendeve të NATO-s fqinje me Ukrainën, çka mund të përbënte shkak për zgjerimin e konfliktit të Ukrainës edhe në vendet e aleancës, ashtu siç kanë paralajmëruar shumë zyrtarë perëndimor. Megjithatë, presidenti rus hodhi poshtë pretendimet se Moska ka në plan të sulmojë aleatët e NATO-s në lindjet e Europës. Krejtësisht mbeturina deklaratat ku flitet për mundësinë që ne të sulmojmë vende të tjera si Polonia apo shtetet baltike. Me këto deklarata po i trembin edhe çekët. Vende si Franca nuk e kanë përjashtuar mundësinë e dërgimit të trupave ushtarake në Ukrainë, duke thënë se nëse Rusia fiton luftën, nuk do të mjaftohet me kaq, por do të vazhdojë edhe në Europë. Paolo Tramezzani, ndihmës i ish trajnerit kombëtarët që drejtohej nga Gjani De Biazi, thot se kundërshtarët e Shqipërisë në Euro 2024 nuk do ta kenë të lehtë të mundin ekipin e Silvinhos. Paolo Tramezzani e ndjek ende kombëtaren edhe pse kanë kaluar gati 8 vite kur u largua nga Kuqezind. Krau i djathtë i Gjani De Biazit që drejtuan Shqipërinë drejt pjesëmarrjes së parë në fazën finale të një turneu madhor, analizon veçoritë e skuadrës së drejtuar nga Silvinho. Dy skuadra diverse që kanë fatu. Sipas meje, dy skuadra të ndryshme me një rrugëtim të ndryshëm. Ne kishim më shumë lojtarë me përvojë. Kjo sot më është një kombëtare që ka edhe perspektivë. Skuadra e Silvinhos ka edhe cilësi individuale, lojtarë të zot. Dua të përgëzoj trajnerin pasi dallohet puna e tij në nivel taktik dhe strategji. Tramezzani, i cili sot drejton Istra në kampionatin kroat, uron që kontarja të bëjë një hap më shumë se ajo që debutoi në Europianin e 2016-s. Il girone non è semplice. Grupi nuk është i lehtë. Unë jam i bindur që do të luaj ball hapur. Sot të luash përballë Shqipërisë nuk është e lehtë për asnjë. Dhe uroj që të bëjnë më mirë se ne në 2016 në Francë. Do të ishte bukur sikur të kalonin me sukses grupin. Paolo Tramezzani mendon se skuadra ka një ndërthurje të mirë mes lojtarëve më përvojë dhe të rinjve. Në tutti i reparti sono giocatori. Në të gjithë repartet ka lojtarë që mund të bëjnë mirë. Mjafton të shikosh ku luajnë. Unë mendoj se Gjimshiti dhe Hysaj mund të japin shumë si pikë referimi edhe jashtë fushës si lider që janë. Të rinjt janë shumë. Ai që njoh më shumë është Aslani. Ka gjithçka që të jetë një futbollist i rëndësishëm. Ndeshjet e Shqipërisë dhe të gjithë sfidat e tjera të Euro 2024 do t'i ndiqni ekskluzivisht në TV Klan nga 14 qershori deri më 14 korrik. Ishte ky dhe informacioni i fundit për këtë edicion lajmesh. Bashkëmiru pafshin.